Për këto qëndrimet e presidentit francez Emmanuel Macron pra në Serbi, ka shi dialogut dhe për marveshë që kanë nënshkruar, do të flasim tani me njësin e mërdhënje ndërkombëtare, zotin Galin Reshiti. Zotin Reshiti, mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje, falënderit për ftesën. Zotin Reshiti, a mund konsiderohet historike vizita e presidentit francez Macron për serbet, siç edhe deri më tani, siç tha kolegu ynë gazetar Hasan Hasani, është raportuar e tillë nga serbet? Duke filluar nga fakti se Macroni është mërënda 5 viteve vjen në era 2 që vjen në vizit në Serbi dhe një nga shtetet aleatet ka hershme të Serbis dhe cilësohet me plot vullnet dhe me plot bindje se vizit historike nga ana e palës serbe. Duke lënë të kuptohet se kjo vizit është një prej vizitave me të cilën për cilët edhe agenda, po një kësisht edhe të mirat e Serbis që cilën si në aspektin e furnizimit ushtarak, ashtu edhe 11 marveshjeve të nëshkruara sot gjatë takimit të sot shumë. Por qëfar do të thot kjo në kontekstin pak më të gjerë, pra gjithë të marveshje dhe kjo vizitë? Në kontestin politik, Evropë-Franca është si një aleat i përbetum i Serbisë dhe duke pas parasysh se është një prej fuqive kryesore të cilat jore dhe rasisht e artun plani franko-gjerman për marveshjen mes Kosovës, Franca shifet aleati përhershëm dhe një kësisht aleat ekonomik me Serbinë. Sot në këto marveshje jënë nëshkru gjonat me elementare mund të themi posa saj ustarake me cilat u aprovu një fond prej 3 miljard eurosh për blerin e 12 avionve luftarak Rafal me cilin Serbia do të furnizohet dhe do të luaj rolin e epitet apo epitetin e liderit të ushtarak në Balkanin për ndimorë. Kështë që do të jetë një farë koordinimi mes politikave dhe fuqis luftarake nga ona e Francës drejt dhe një kësisht duke konsideru një aleat të përhershëm Serbinë. Zotë Reshiti, a ishtë dashur gjithmonë nga këndrështrimi juaj, pra analitik, a ishtë dashur që në këtë rast Franca, më përpara kemi pasur një vizitë Scholzi në Gjermani, që t'jenë më të kujdesme, pra se kë po e armatosin, pra kujt po e japin armatim, kujt po e japin avion ka shtetil dhe sofistikuar, pra një shteti cili ka kryer krime në Balkan, madje edhe gjenocid? Po, definitivisht ajo ai kontest ekziston edhe paraprakisht e dy shtetet më kryesore kanë mbështet rezolutën me cilën pranojnë si gjenocidin në Bosnjë, shkaktuar nga anë e Serbisë, po në anën tjetër politika sërbe gjithmonë duke shfajsu vetën se ne nuk jemi ata të cilët kryejm krime, por ka ndodhë në një kohë të caktuar dhe Serbia po ecë drejt rrugtimit evropian, duke lobuar dhe duke e u pajtuar me akterët kryesor në Evropë, duke i bindur ata që Serbia ka ndryshu qasjen që ka qenë deri në vitet 90. Dhe kjo ka sjell një rezultat jo të vogël, me cilën Serbia për 20 vitet, që më mund të themi 24 vitet mas luftës, Serbia të gjitha kompanit kryesore evropiane sot gjinde në Serbi, si që e potencoj edhe vetë presidenti Vucic, sot se në të armën në afert, dheri në vitën 2019, kompanija RTP do të bëj, po do të kryoj rrugtimin me metro, me cilin Serbia nuk ka, dhe asë një vend në Balkan. E para do jetë Serbia që do të ketë metro në qytetin e Beogradit. Nërko, ku qëndron Kosova në këtë mes, në këtë vizit? Kosova, fatkeqësisht gjatë një konferences përbashkët të dy presidentëve, presidenti Macron e përsëriti një qëndrim me cilën kërkon të përmbushet dhe të respektohet marveshja e Ohrit, Bruxelles dhe një aneksi Ohrit, por me gjitha te kemi një ngecje të saj,
por duke ja kujtuar edhe Kosovës se Kosova duhet të përmbush zotimet e saj rreth asociacionit. Megjithatë, lënë të kuptohet se presidenti Macron e thotë para medjave se në Kosovë duhet të bëhet një hap para dhe se Serbia ka filluar të zbatojë marrëveshjet, por pa e potencuar se cilat nga pikat e marrëveshjes, duke e pas parasysh se aty janë 11 pika me cilat janë pajtuar dy palat. Ndërkohë sa i përket deklaratës që jemi të shqetësuar për lëvizjet e një anësh të fundit të Kosovës, në një farë forme, a u duk se e kritikoj Kosovën në mënyrë të padrejtë, me qenë se nga zyrtarët e Kosovës është thënë se nuk ka pas asnjë lëvizje, diçka që ka qenë kundërshtim? Tentimi, kjo që ka ndodhë në, apo tema kryesore që ka qenë Kosovë javën e fundit, ka qenë rrëth qështjes urës i Ivrit, po, do mund, qëlimi presidentit Macron ka qenë pikrisht aty, ku thuhet se nuk duhet të ketë lëvizje të njashme, duhet të ketë koordinim. Njëkohësisht edhe sot takimin me përgjithësin e NATO-s në Prishtinë, gjithë me kryeministrin Albin Kurti, dhe ai e bëri të qartë se një lëvizje të njashme dëmtojnë stabilitetin dhe besueshmërinë tek përkrasit e Kosovës. Duhet të kemi shumë kujdes në veprimet të tilla, nuk janë veprimet të cilat mund të marim ad hoc, aty për aty. Për këto veprime dhe për këto çështje kaq madhore duhet të diskutohet me aleatët me të cilat kemi ardhur deri në këto momente. Si të duhet të vepronte ose si të duhet të kundërpërgjigjej diplomacia Kosovës në këtë rast, pra nëse merret për bazë që shumica e drejtuesve më të lartë të vendeve të BE-s po shkojnë për vizita në Serbi, ndërkohë që në Kosovë ka më pak. A do duhet që të rikrijohesh ose të mbashin aleancat me partnerët, ose si do duhet gjendur një formulë ose një rrugë për të rikthyer prapë vizitat e mëdha në Kosovë? Unë jam mjetëtari asaj se diplomacia duhet bëhet vetëm përmjet lobimit dhe nuk do duhet të zgjidhet individ të caktuar se kush duhet të lobëj për çështjen e Kosovës. Lobimi mund të vijë nga shumë faktor, si politik edhe artistik apo sportist apo njerëz privat. Megjithatë duhet të bëhet një konsultë e përgjithshme dhe një bashkërendim i diplomacisë kosovare me të cilën do të bëhet lobimi në përbot, me të cilën do të arrihet të krijonte bashkëpunime më të thella për çështjet më kryesore të shtetit tonë. Fatkeqësisht kjo nuk po ndodh për çështje, sidomos diplomacia viteve, dy vitet e fundit, ka me të penge e kokëqarjeve të liderve të caktuar, me cilët ne si pasoj e jemi se shteti e pëson shumë kec, pasi që nuk kemi asë një vizit në këti nivelit, si që po ndodhë në Serbi. Nërkohë, zotë Rashiti, edhe Shqipëria, si të themi, kështu është në një farforme lideri e Balkanit, pra ishte më përpara baza në Kuqovë, mandej konferenta që e pati kryeministri Shqiptar Edi Rama, i cili tregoi se do të mbajnë se paku dy samite shumë të rëndësishme. Në anën tjetër, në Serbi vizita e Scholzit më përpara, ta është vizita e Macronit, a do thotë që njërë të heshtur një farforme, dy shtetet po bëjnë garë se cila do tjetë lideri e rajonit, qoftë në aspektin e sigurisë, qoftë në aspektin e diplomacisë, por edhe atët e ekonomisë, me që nëzëta Shqipëria, ku e të fornit është thënë se është forcuar shumë ekonomikisht për shkak të rritje së madhe të turizmit. Shqipëria 10 vitet e fundit ka bërë gjanë më të mirë të mundshme që nga mund të them lirisht që nga vitet e 90-ta, duke ka përci ose duke të i kalu gjdo kufi, gjdo barijer në mes për qështjën e interesit të shtetit dhe për qështjën e diplomacisë së vendit. Shqipëria deri në vitet 2010-ta ka qenë në hijen e Serbisë në aspektin e diplomacisë, mund të themi edhe evropiane edhe botërore, ndërsa sot janë dy rivalet kryesore potenciale e që besa në disa çështje Shqipëria del shumë më afër.
Investime, si që përmende rasti i Kuçovës, për shqiptarët ka është një prej investime më të mdoja dhe më të bukura që ka mund t'i dole në qytetit shqiptar, duke potencu, duhet të kemi kujdes se kjo bazë nuk është bazë amerikane, por është bazë e NATO-s, e që e përcakton NATO-ja, që e ka sponsorizu NATO-ja, dhe një kësisht në takimet në takimin e konferences pardjeshme, Kryeministri e bëri të ditur se gjatë vitit 2027 konferenca e NATO-s do të mblidhet në Tiranë. Kjo nuk do të mund të mbëhej në Beograd, për shkak që Beograd e Serbia nuk është shtet antar i NATO-s, por me gjithatë është shtet i parë në Ballkanin që e bërë një gjë të tillë. E qartë, zotë Rashiti, ju falenderojmë shumë për këtë analizë të thukë që keni bërë sonte, pra për këtë vizitë e Macronit në Serbi. Faleminderit juve. Natën e mirë. Natën e mirë. Ndërkohë për Kosovën dhe Serbinë, mesazhe ka pasur edhe emisari gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, që gjatë ditës së sotme qëndroi në Kosovë. Ai poshtë tha se të dyja vendet duhet të bëjnë një kompromis.